Përshëndetje, jam Edlan Skura nga fshati Binaj i Fushë-Krujës. Dua të bëj një denoncim lidhje me rrugën, problemin që kemi me rrugën. Rruga e Bregut të Lumit, si si gjithë nga këtë zona dhe banorët e bashkia, njësia e krejt, kemi problem me shembjen e rrugës, na e ka marrë lumi. Këtu është tunel nga poshtë, nuk kalohet asnjë lloj mjeti. Ku nuk kalon vetura, as as lloj mjeti, as lloj shërbimi, as ambulanca, as zjarrfikëse. Kjo është krahu tjetër prapë i lumit. Se jemi të izoluar totalisht për disa muajsh. Edhe kemi shkuar njësi në bashki kudo nuk kemi gjetë asnjë lloj rrugëzgjidhje, jemi të izoluar nga 3 muaj. Si është problemi, ta shikojmë rrugën totalisht që është shembe, edhe nuk kemi datë kalim fare, ka 3 muaj, po përsëris disa herë nga 3 muaj jemi të izoluar. Kemi 3 muaj, ma para kishim taku Donald Trumpin, edhe Papën e Romës, sa një kryetar bashkie që nuk e dim ku është.